Biznesmeni Said Fish tash lëni lirë nga gjykata shkallës së parë në një seancë maraton prej 4 orësh me dyert të mbyllura. Gjykatësja Arta Lazari e ka cilësuar të ligjshëm dalimin e biznesmenit Fishta dhe ka caktuar masën e sigurisë, atë të garancisë pasurore me 50.000 euro, duke lënë të lirë. Pas seancës gjyqësore, avokati mbrojtës Elion Hila ka shfaqur kontestimet e tij në lidhje me vlerësimin e ligjshëm të ndalimit, ndërsa ka deklaruar se mbrojtja do të apelojë këtë vendim. Është caktuar një masë sigurimi personale me garanci pasurore, konkretisht në vlerën prej 50.000 euro, është ngurtësuar tashmë në bankën BKT, në kuadër të masës sigurimi caktuar nga gjykata. Për dijen e të gjithëve, zoti Said Fishta aktualisht është i lirë, po kryen procedurat për vazhdimin e tij në ambientin e shtëpisë. Arrestimin dhe urdhën e prokurisë për arrestimin. Faktikisht gjykata caktoi masën e sigurimit personal duke vlefsuar si të lishëm arrestimin e zotit Said Fishta. Ne për të kemi kontestimet tona, fakt të cilët ja bëmë me dije edhe gjykatës. Konkretisht ne nuk e pranojmë të lloj mase dhe do ushtrojmë ankim gjykatën e apelit Shkodër kundër vendimit për caktimin e masës sigurimit personal me garanci pasurore. Nga ana tjetër, avokati Hila ndalimin e Fishtës e ka cilësuar si sulm ndaj biznesit për një vepër penale që nuk qëndron. Personalisht do thosha që është një sulm kundrejt biznesit, kundrejt biznesmenit Said Fishta, por një akuzë e cila për një vepër penale e cila në thelb nuk qëndron, pasi ashtu siç paraqitet përpara gjykatës, të gjitha ndërtimet e kryera në Velipoj nga firma Edra dhe nga firma Fishta, konkretisht të administruar dhe drejtuara nga zoti Said Fishta, janë të gjitha të pajisura me leje ndërtimi sipas legjislacionit përkatës, konkretisht nga KRTRSH-ja, pra e Republikës së Shqipërisë, sikundër dhe nga KRTA e komunës Velipoj, ish KRTA e komunës Velipoj. Praktikisht nuk ka asnjë vepër penale për aq kohë sa të gjithë ndërtimet në Velipoj janë kryer në përputhje me aktet administrative të lejeve të ndërtimit. Dhe për këtë arsye vlerësojmë që vepër në themel nuk ka një vepër penale kundra tij. Pra është komplet një abuzivizëm nga organet e akuzës së Shkodrës, të cilat neve do i verifikojmë, do i vërtetojmë edhe në çështjen themel. Gjatë seancës së vlerësimit të masës, prokurori Sajmir Bahiti ka kërkuar nga tokat e zeza që të vlerësojnë të ligjshëm ndalimin dhe të caktojnë ndaj biznesmenit Fishta masën e sigurisë atë të arrestit me burg. Mbrojtja ka kundërshtuar qëndrimin e akuzës duke cilësuar ndalimin e paligjshëm dhe duke kërkuar lirimin e biznesmenit, ndërsa ka shtuar se Fishta me të marrë informacionin se prokuroria kishte vendosur për të arrestuar, është kthyer nga jashtë për t'ju dorëzuar organeve të drejtësisë. Më të mbërritur në Tiranë është vetë dorëzuar pranë forcave shqiponja. Në fund gjykata ka lënë të lirë biznesmenin Fishta fal garancisë pasurore me 50.000 euro të ngurtësuara pranë një banke të nivelit të dytë.